Shikues të emisionit Këshia Show dhe ju shikues të dashur të Radio Televizionit Publik të Kosovës, po e shihni sot kemi ardhur për një vizitë tek shtëpia e presidentit historik zotrit Hashim Thaçi. Kemi ardhur sepse ai sot një vit është marrë padrejtisht nga gjykata e Hagës dhe kemi ardhur me marrë një intervistë bashkë me babain e presidentit Hashim Thaçi, Basen Haxhi Thaçi. Shkojmë bashkë. Bahuna ne forte, moshit lona sy. Mai forse burgu, është bo gjani yt. Edhe pse kët letër, po e shkruj nërësir. Gzohem që lexohet, drit Kosovës ni. Shikues të nderuar të Radio Televizion Publik të Kosovës, sot bën një vit kur ai që shpalli pavarësinë e Republikës së Kosovës, presidenti jon historik, u mor padrejtisht nga gjykata e Hagës dhe shkoi atje për të gjykuar. Po besoj pe dini për kush fjala për njeriu që ishte pretendenti kryesor që shpalli pavarësinë e Republikës së Kosovës, zotri Hashim Thaçi. Kemi ardhur sot në familjen e tij për ta zhvilluar një intervistë me babain e presidentit Hashim Thaçi, Basen Haxhi Thaçi. Faleminderit shumë që na pranove, Basen Haxhi. Faleminderit. Si po ndjesh, sot janë një vit kur presidenti Hashim Thaçi u mor padrejtisht nga gjykata e Hagës. Që shpeqen me mërzia? Po ai jena mërzit bal. Jena mërzit bal për ta. Po është në burg për këtu, për këtë vëje. E duhet mi jek mërzit kurse kurse unë për njerës. Apo më ndonë që kam e orë kua një ditë kur ajtë dëshpon dhe t'i pafajshëm o dhe të fillon prapë me umor me u dhe i qështitit? Ashtimi më shuk, krejt i pafajshëm është. Pse na kur që nuk kem bu kë ku i vesh për ven të unë kem gjiftua. Oshtë e rëmba si, Haxhi, kur e më ndonë që njeri u që shpon dhe i pavarësinë e Republikës venit me u gjiku? Aron është. Në kuën kur NATO, gjithë Amerika e kam bështit, prezidentin, thoshtë. E në kanë një mu, Amerika në kanë një mu e latë të unë, e vetëm s'ke mujtë me... Sigurisht. Me boku gja. Edhe tash... Pa fajshëm janë. E dije, cakt. Pa fajshëm janë atë, veç... Me mërë kanë mëjtë, veç pa fajshëm janë. Qa ki dy fjallë mi thonë për gjitha ata që janë, edhe për prezidentin Hashim Thaçi, për ata që janë mërë pa drejtësisht në hukë? Kretë pa fajshëm janë është të jashtimtare. Kretë pa fajshëm janë. E thotë pak më erët është e ronë kur disa njerës... Na nuk jem dollë kërkun... Kërkushën e dollë Serbia, sa ne, për që të venë të unë kem... Gëna mbruhe, sigurisht. Unë e mëne që bëhat mija. Se Zotë se hupë mënimi në këkuji. Gjithë mënë dhejtë në ka doshtë edhe e dënë edhe se hupë kërë. Menej të Zotë i qështë. A pa më njën të? Po, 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 njën. Të një mirë. A me ndonë që ata janë të furtë, sigurisht që pëmbohuna që e furtë edhe një ditë dhëtë vje kua kur shumë shpejt dhëtë thejnë në Kosovë. Unë e menej qështë. Unë e menej qështë. Në poshtë dhe cikun, që është dhëtë më konë, që s'ka dhe i t'i, s'ka, vështë. Dhëtë më po dhe i t'i dikonë. Besoj publi i prejtë shumë shpetë me u klinë kësu. Edhe na dhëtë më konë të forë që i kemë ata, se nuk e konë kalajsh me kja. E ka punu publi për vend vetë, për që të venë, në këkur domë në gjithë, në shkanë bovesh për që të venë në vetë. E shëtë me që në bëgë e padrejtë është. E padrejtë, shumë e padrejtë. Shumë e padrejtë është. Besoj që drejtësia do triumfoj, shumë shpejtë. Drejtësia nuk hupë korë. Drejtësia korë shumë. Ma më zhërë. Nuk ko më hupë drejtësia korë. Falim dhe shumë që në apritis e dhe ti e me mërzia tua.
Inshallah shumë shpejt liruhet presidenti. Inshallah. E vjen këtu në ballë të gjokut bashkë me Basen Haxhi. Inshallah me gjithë shumë. Inshallah kemi më prapë me prit për me orën postaj. Inshallah, faleminderit. Faleminderit shumë që pranoi intervistën. Faleminderit shumë Basen Haxhi. Faleminderit, respekt, pa çnitën. Faleminderit. Faleminderit shumë prit. Faleminderit shumë. Au veșrinia, oi n-am cucezi, ai kish hi ești pes, me valuniri. Mirënoma shikues të Radio Televizionit Publik të Kosovës, mirë se erdhët në emisionin Koqësia Show. Besoj e po të storjen në fillim, që sonte ky emision do t'i dedikohet presidentit Hashim Thaçi, i cili para një vjeti u mor nga gjykata e Hagës. Për me diskutu lidhe me këtë temë, sonte kam tëftuar një bashkëluftar të ti, një mik shok ngushtë ti, ka qenë antar i shtabit të përgjithshëm, është doktor i shkencave politike, është ligjërues në Universitetin e AB, me neve sonte është profesor Rambuja e ftuar me dorëzgjidhje. Hajde prof. Në që shtu ndesh me duhe. Mi më roma misej dhe faleminderit shumë qirë dhe. Misej gjithë. Sa dhe këtu dikum? Po, ku dush ti? Se në shpitone. Faleminderit shumë qirë dhe prof. Faleminderit për ftesën. Po, ta emocione se është një emision special, sa në të fillu me kronikën me babajnë e prezidentit Thaçi, cili u morë nga hoga tash një vetë. Është jo letë kujtohet qoftë një vjetori i arrestimit, qoftë qaste e rastet veçanta kur kem kalu bashk, luftë dhe në paqë, andaj do të mbesoni që sante se kam letë asun, dhe për ju them sincerisht që nuk i di në kanë më letë ata atje, po ne që jemi jashtë rastisht, andaj unë do kësha dëshru që ata të kenë shëndetin e mirë, disponimin e mirë për ta përballu këtë sfidë të fundit që është për lirinë e Kosovës, sepse nuk ka tjetër. Edhe unë besoj që do ta tejkalojnë pa asnjë dyshim, edhe vetë presidenti edhe shokët e tij që janë atje. Kështu që ne jemi të ndërgjeshëm, kemi qenë vazhdimisht ndërgjeshëm se sfidat, ngarkesat për Kosovën dhe për lirinë e saj do të jenë shumë të rënda, por të përballueshme dhe të tejkalueshme. Sigurisht. Thash edhe më herë në prezantim doktor i shkencave politike shumë fakultetet kryme. Jo, profesori Gjuz, letërsi Shqipe, masterin e juridik. Jo shumë, po dy fakultetet barora. Profesori ekonomikit, po. Që shizon shë ligjerotat, që shizit të tërkam vëntia. Jo, kjo është një historie veçantë që mund të rëfet, sepse unë fakt dy fakultetet i pa të regjistrua të si student me një qëllim krejt tjetër, jo për të përfunduar, sepse ishte gati e pa imaginushme atër, por spakot udë besa termi të regu që kjo djallë din vesh të mësoj. Isha student i mirë dhe kjo dy fakultete si intereson gjë tjetër. Me gjithate, me 12 janar të 84 mëra në fija dhe pasaj më burgosën e më dënu në tjerë tjetër. Kjo ka qenë dhe 12 ditë para se të diplomoja më kanë arrestu në filozofik, dhe më para se të diplomoja në filozofik dhe kisha dhe një semestre pa maru në ekonomik, por kur dole mas në diplomova në dyot edhe pasaj të ato tjera. Si janë shumë, dhe më janë dy. Po mirë, pseudonimi më boni përshtypje Mali, a ke po shërë kështu me nejtë në rjetit? Nuk është halli hijes, unë nuk kam përdor gati asë njerë pseudonimi është te për rral, veç kur jam prezentu në rastë në telefon, kur kam komuniku me diken telefona satelitore që në sotën Amerikanët, jam prezentu si Mali, po kryes ishtë edhe kur kam dalë Mali, unë jam dalë me emrin Rambuja, nuk kam dalë me emrin tjetër. Por pastaj kam përdorur her pas here pseudonimin Mali dhe tash emrin Mali e mban nipi. Bravo. Kujtuhet çfarë i the bashurtës kur u nisën për luftë? Më sunguç shumë këto gjëra sepse janë emocionale ose emocionuese. Ajo i ka marrë me mend pse ka ditë se kur do të lë qytetin dhe të shkojë Malit dhe dia çast kur i kam thënë un shkova. Dhe i kam dhënë një revolje. Edhe i kam thënë, kjo nuk duhet për luftë, nëse s'mund të bësh luftë, po para se të ndodhe me keqe që të mos i pash, ka t'i vrasin fëmi, të vraje vetën. Ka qenë rëndë kjo, por me gjithë të ishte diçka që do mos dëshmërisht, du dashket t'ja them,
dhe këthe e marrë dhe sot për barë, sepse ka qenë e randa e ati thuhet në të momente, por ajo ka pas fështërsi më të mëdha se sa unë, sepse unë kam pas armën krahut dhe kam qenë vetë dhe me shokë të mi që i kam pas pare e mrapa që duhet, po e ka pas svita bukur të mëdha me fëmijët, po ja ka te kalu. I rikthejmë temës, profesor, si e njohë me prezident Hashim Thaçi dhe cili ka qenë roli ti në fakt? Me Hashim Thaçin jam njohur para se të njihemi në luftë. Bilun jam befasu kur e kam taku atje duke mos e ditur që ajo është tash njëri nga udhëheqësit e luftës, kur kam dalë në pjesën e luftës, sepse jemi njohur më herët në protesta studentore, si student, si kryetari i studentëve atëherë në Universitetin e Prishtinës, kem kontaktu më shumë në atë frymën politike të korrespondencës edhe komunikimit politik. Një djalë i heshtur, një djalë i urtë kështu, i vëmendshëm gjithmonë, por jo shumë fjalë, nuk ka pas asnjëherë shumë fjalë. Dhe kjo më ka bërë përshtypje shumë. Po kur kam dalë malit me 16 qershor të 98-s, atëherë kur e kam taku, jam befasu për mirë, sepse e pash se ai djalë heshtak në farë forme dhe shumë i vëmendshëm dhe shumë i përqendruar në pjesën jo luftarake, tash është njëri nga ata që i prinë kësaj gjëje dhe unë jam ndje mirë pasaj, jashtë zakonisht mirë. Në fakt, cili ka qenë roli ti në luft? Roli ti në luft, a i ka qenë kryeshefi i drejtorisë politike në shtabin e përgjithshëm të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe një departament ose drejtori që ka qenë më e ndihshme, sepse në fakt e dim bashkë që luftën nuk e fitoj vetëm arma, po e fitoj edhe politika. Sigurisht. Ata njerëz ose ai që diti të sensibilizoj qarqe të caktuara ndërkombëtare për t'u marrë me ne, për t'na pa ne, për t'na vështruar ne dhe për t'na vlerësuar ne, ishin shumë të rëndësishme dhe ai ishte njëri nga, domethënë, jo udhëheqësi dhe ne ishim të tjerë afër tij, sepse unë kur u bëra antar i shtabit përgjithshëm me 13 nëntor bashkë me Fatmir Limër ditë, isha paraprakisht i caktuar si kryeshef i drejtorisë për marrëdhënie publike dhe administrim civil. Dhe pastaj u bë unë dhe Fatmiri u pranuam për një ditë me 13 nëntor 98-s. Aty ka qenë gëzimi im ndoshta më i madh i jetës, sepse e përjetova në mënyrë të veçantë me emocion për faktin që domethënë pas kam fal kaq shumë besim tek ta njerëz, sa unë tash të bëhem njëri nga udhëheqësit e luftës lindëtare dhe të ushtrisë. Ishte për mua diçka tepër e jashtëzakonshme. Dhe pastaj pas pak kohë u bëra antar edhe i drejtorisë politike. Domethënë antarja së drejtorisë u thiste Hashimi dhe pastaj me insistim ishte dhe me këmbgulje ishte ajo që unë të shkoja në konferencën Rambujes bashkë me pjesën tjetër të delegacionit që vinte nga UÇK. Sigurisht. Ai ka posti por edhe në luftë të liderit Hashimi. Absolutisht po. Kush ka pas sens mi kap këto gjëra i ka kap herët, por dikush asot nuk mund t'i vrejtë, më, dhe kjo është e habitshme, më, se gjithë njerëz nuk kanë vëmendje dhe rezon për t'i kapur këta gjëra. A ki kontakt, profesor, me Hashim Thaçin edhe Kadri Veselin? Jo, nuk, tash nuk kam kontakt, më kanë marrë dhe më kanë ngushllu pak kohë pasi kanë shku atje, pasi më vdiq baba, më kanë ngushllu për babën, dhe korespondencë më nuk kemi, përveç përmes qarqeve që dihet, më përmes avokatëve tjerë, por ndryshe jo, drejt për drejt jo. Po thotë pak më herë diçka me një avokat të Recep Selimit? Jo, sot kisha një kontakt dhe një bisedë rreth një orëshe me dy avokat ose të me trupën mbrojtëse të Recep Selimit. Se kisha idenë përse ishte korreshtja e tyre, por me siguri si antar i shtabit përgjithshëm për të zhvilluar rrjedhën e luftës, organizimit, veprimit e tjera dhe bëm bisedë me ta. Dhe shkoj mirë. Çka u fola në vizitë? Po, në vizitë ishte korreshtja e tyre, si është bërë organizimi, si ka qenë organizimi, si kemi shku në konferencën në Rambujes, si ka shku procesi i konferencës, si jemi këthy e tjera, tjera, ku jemi përqëndru, ku jemi stacionu, si kemi kalu kufirin, gjë që diçka ju thosha natyrisht dhe diçka ishte shumë e rëndësishme për ta disa gjëra. Në fakt, kush i para priu procesit të Rambujes, me siguri lufta? Atë nuk e dyshojmë fare, sepse në fakt kush do të lodhej për Kosovën nëse këta djem që e futën kokën në rrezik dhe vendosën për të vdekur për Kosovën, po të mos e kishin bërë këtë gjë, kush kishte menduar për Kosovën? Kush do ta kishte vështruar? Kush do ta kishte pa? Në fakt sepse aq me mjeshtri e ka mbuluar Milošević dhe politika e tij
krejt ligësin dhe krejt atë genocid dhe tortur të jashtëzakonshme që ka bërë popullit sa men me zarar, por megjithatë kjo luft e bëri që të shpërthej, të dalë nga kutia e Pandorës gjithçka dhe pastaj janë interesuar tjerë të na shohin. Ju e dini mirë që fillimisht na kanë quajtur edhe komunistë, edhe enveristë, edhe terroristë etj. Etj. Por ajo drejtori politike për cilën po flasim, dhe cilën e ka u thënë Hashim Thaçi me bashkë me të tjerët, e bëri që ta sharoj botën dhe veçanërisht Amerikën se kush janë ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe cili është qëllimi i tyre dhe cili është misioni i tyre. Dhe misioni i ushtrisë shqiptare të Kosovës ka qenë gatishmëria për të vdekur, për të realizuar lirinë e këtij populli. Kjo ka qenë ajo që kujtohet momenti si jeni nisë në aeroport Prishtinës bashkë me Hashim Thaçin dhe Jakub Krasniqin e shumë. Janë momente të çuditshme ku unë Jakupit më kisha më afër se Hashimi ka fluturuar nga aeroporti i Tiranës bashkë me Xhavit Alitin, ndërsa unë Azem Syla dhe Jakub Krasniqi nga aeroporti i Prishtinës, po kur kemi hyrë me armën në brez dhe pa pasaporta në aeroportin e Prishtinës dhe jemi hyrë në aeroplan, unë i kam thënë Jakupit, Jakup, këtu për mua filloi liria. Dhe ishte diçka që e ndjeja, sepse ne me armë në brez dhe shkonim me aeroplana për një konferencë ndërkombëtare që do flitë për Kosovën, unë i shifja shkëndijat e lirisë pa dyshim dhe pa asnjë alternativë. Çka ju ndodhin fakt kur shkuat atje me armë? Cila ishte pyetja që vonë? Po kjo punë e armëve është bërë pak si e çuditshme sepse edhe sot njerëz bëjnë shaka, thonë po këta po e thonë kështu kot sepse ka qenë pamundur të imagjinohet se jo të shkuat në armë. Së është të vërtet, në fakt, ne kemi shku të armatosur atje dhe nuk kemi shku të armatosur, as kemi arë në aeroport të armatosur për të bërë luftën. Po kur i kemi thënë ati përfaqësuesit ndërkombëtar amerikan, se ne nuk po i marrim armët për të luftu, po i marrim armët për të vrarë veten, atë s'ka pas alternativë ne kanë dhënë. Sepse ju kemi thënë, po që se ata insistojnë që në aeroport të na marrin dhe të na zonë gjallë dhe të na qojnë aty ku kanë qef ata, ne nuk do të pranojmë të shkojmë gjallë, sepse do bëmi pesë parë, si thonë, dhe nuk lejojmë këtë gjë, atëherë ne kanë leju armët dhe kemi marrë. Kështu që kemi shku të armatose, por kur kemi shku në shtjell, me që isha i pari si mëra ashtu rendi, po ju them, falni, kemi sigurinë kështu në shtjell, po ju them një gardianit shtjellës se jemi të armatosur, ne mund... A i tha, si është e mundur? Keni armë automjetit tonë, thash po. Keni armë aeroplan, thash po, po kemi armë aeroplan. Po si, thash si e qysh e sërëm më vonë, po ne jemi të armatosur, nëse kemi siguri, po hym, po i dorëzojmë armën, nëse s'kemi siguri, po i majmë. U të razunë atë në kështjel, bukur shumë, dhe pasaj i dorëzojmë si burët. si izbëlletin. I dorëzojmë, sepse kishim siguri, naturishte, sepse ishte Jacques Chiracu, ishin edhe burët. I përmend edhe Adnan Meruf, që ishtë trupruja e prezidentit të rëgua një ras, kur prezidentit Hashim Thaçi i ka dërzu dy buma, i ka lënë dorë. Aty s'kam qenë, unë kur i ka dorëzu bombë, po e di që më ka thënë edhe Hashimi edhe Adnani më vonë. Ka qenë vërtetë rast. Absolutisht po, domethënë Hashimi ka ditë të bëj edhe batuta të tilla, ka gjatë zeze, po megjithatë të rrezikshme, po megjithatë ka ditë të bëj dhe ky ka mbet bukur i shokuar për të. Kur shkuat atje në kështjell, ata menun që kështjella është e jutja, Rambuja se është koincidencë, edhe në Rambuje është mojtë edhe Rambuja. Kemi bërë edhe shaka, në momentin se kanë qenë momente shumë trona, ata kur e shifnin emrin dhe mbiemrin tim thoshin po kjo çfarë koincidencë. Ju thoya un jam pronari, po nuk e keni ditë gjithë tani sepse. Kështu që pronari i Rambujës. Po. E Rambuja. Është po. Çuditshme ja punë, kjo koincidencë ishte. Unë gjithmonë kam menduar që jam Lipian. Se me që Rambuja. Po njerëz kanë menduar që ky jamur ustisë u trillu për të shkuar konferencë sepse s'mund të jetë vërtet, kështu që. Përndryshe për publikun këto është janë disa fotografi që ne ka sjellën Lenkas. Kadri Veseli, Jakub Krasniqi dhe Rambuja. Po në moment pushimi e relaksin në aeroport kështjellës Rambujës. Besoj për fokusën energjia. Edhe më bënën përshtypje shumë të fotografi kemi këtu. Njëna me presidentin Hashim Thaçi. Kjo është kur jemi kthyer nga pjesa e dytë e konferencës. Edhe kjo që më bënë më shumë përshtypje është kjo me konferencën Rambujës me presidentin Thaçi. Po. Dhe më thonë ti pirujshe këtu me gjelezi këtu fatë. Por nuk e di kush nuk do t'i runë të po t'ishtë në pozitën time, po. Unë të falendrej shumë që i ke sjellë. Do të rëgjitje për prëvën. Pas ke shumë fatë. Këtu me Recepciusë. Po, në salën ku kemi majtë konferencen. Në Rambuje. Po. Edhe me Regjën, që i përmende po. Majrë Recepcelimi. Po me Regjën në Kosovë, jam dikëm Kosovë, po. Duket në Ladrovsë, ke kemi këtë frati bashkë. Të kujtohet momente, profesor, nga takimi bashkë me sekretarën e shtetit, me Meldon Albright. Çfarë i tha prezidenti Thaçi?
Ka do shumë si, si njëre ajo. Ajo ka pas një qëndrim tepër miqësor. Ka pas një intervist interesant dhe keni djali bukur i poshëm. Shumë qëndrim miqësor me gjithë delegacionin për mbashkimin veç anti, gjithmonë i ka drejtu birë, dhe më një farë formë me ndjenin e nënës për djali. Dhe naturisht që Hashimi ka pas atë qëndrimin që pavarësisht asoj ndjenit bute, amnore të sekretarët shtetit, ai nuk ka ndryshu qëndrim. Dhe kërkesa e saj ka qenë që ne ta nënshkrunim marrëveshjen dy javë më herët, do më thonë atëherë kur insiston të delegacioni sërë për ta nënshkruar me shpejtësi, po me gjithë atë, ne ishim vendosur që të mos e bëjmë nënshkrimin, të vim në Kosovë, të konsultojmë edhe njëherë komandant e zonave dhe njerëz që kishim njerëz që mbanin barën e luftës dhe të përpjekjes në Kosovë dhe pastaj të shkojmë siç shkuam mas 2-3 javësh për ta nënshkruar. Dhe kujtoj që sekretari i shtetit një 30 apo më shumë minuta ka nejtë tek dera e sallës ku ne i bënim konsultimet dhe ku bënim një komunikat për shtyrën dyjavore, domethënë ishte interesant që ajo priste në kam para derës së sallës delegacionit. Po qëndrimi edhe me Hashimin edhe me gjithë ne tjerë që kemi komunikuar ka qenë shumë i ngrohtë, tepër miqësor dhe ishin isharete, si thotë, ishin shenjat që mbështetja e tyre nuk do të mungojë. Unë duhet të them ndoshta për herë të parë një takim tepër të rëndësishëm që kemi pas me Vesli Clarkun, komandantin e NATO-s atëherë, që isha duke ngrënë mëngjesin, dhe vjen James Dobbins, këshilltar për siguri kombëtar i Clintonit dhe më thot zoti Buja, ka mundësi ti të bësh shpejt ta shokët e tu të luftës sepse duhet të takohemi me Clarkun. Ishte ja faza në nënshkrimi, jo nënshkrimi, sepse ai nuk po don me heq uniformën e francezët nuk pelan me hyrë me uniformën kështjell. Ishte çuditshme kjo. Dhe më ju thon drejtë nuk më shkoi as i kafshat më të poshtë. Domo po u bëra sikur po ha dhe pastaj shpejt më shkoi kom taku të gjithë edhe Hashimin edhe Jakupin edhe Azemin edhe këtë Xhavitin. Nuk e dija sot ku kemi shku, po një 5-60 km për tek shtjellës, kemi shku një bazë ushtarake, të NATO si duket, edhe kemi taku Clarku. Kemi qenë ne 5 dhe ai ka qenë veti 5-ti me 4 gjeneral tjerë, dhe ajo që na ka thonë fillimisht ka qenë, bura, tjeni të bindur që nuk e urreni ju ma shumë se unë Miloševićin. Unë do të godas, po ma krijoni mundësinë për të goditur. Dhe mundësia për të goditur ishte në nënshkrimi i marrëveshjes. Bravo. Profesor, cili ka qenë roli i prezidentit Hashim Thoqi në konferencën e ABI-s? Ka qenë shefi delegacionit? Ai ka qenë shefi pa asnjë alternative, edhe pse kemi pasur pak vështirësi në fillim për ta zgjedhur të parin e delegacionit, po jo shumë, sepse ishte insistimi që të zgjidhet dikush tjetër shef delegacioni, por megjithatë u kuptuam relativisht mirë që shef delegacioni mund të jetë vetëm kryeshefi i drejtorisë politike të ushtrisë shqiptare të Kosovës, sepse lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës na solli këtu ku jemi sot. Andaj edhe të tjerët që ishin pak hamendësuar për këtë gjë, u bindën se nuk ka alternativë tjetër dhe ai ka qenë shefi delegacionit të konferencës. Sigurisht. Në ai moment interesant nga lufta deri në konferencën e ABI-s me presidentin Thoqi, ki shumë sigurisht tim janë shumë kujtime, po janë shumë, patyshim janë shumë sepse po ka nga më të ndryshme, ndoshta mund të ta themi diçka që ishte e çuditshme dhe bukur e rënd për presidentin Mejdani, kur ne i kemi, po them kushtimisht i kemi ikur nga shtëpia kur e kishim vendosur në Tiranë, pas pjesës dytë konferencës së Rambujes, dhe ai na tha me stjera që ju lutëm mos më dilni në Tiranë sepse këtu mund të jetë udhba dhe nëse ndodhi diçka me ju, çfarë të bëj unë? Dhe ne kemi respektuar atë, nuk kemi dalë të shtisim, por natën dy net kemi nejtë në shtëpi të Enver Hoxhës. Dhe natën e tretë na ka thënë Hashimi, ju t'jeni gati sepse në diku ka mes nata do shkojmë në vilat e Dajtit. Dhe aty përsëris na kalon të bëjmë gjumin, ka thonë ju në rreth orës 2 duhet jeni gati sepse udhtojmë. Dhe përsëri kështu me makina na kanë prutur tek fshati Rajc, kufi me Maqedoninë dhe aty në një familje që s'ja mbaj mend emrin ose mbi emrin, kemi ngrënë darkë dhe jemi nisur për Maqedoni. Por në një moment që ka qenë për mujën rond dhe shumë goditës, ne kishim marrë, jo ka një automatik, por ka 2-3 që të sillim Kosovës, sepse e dinim që lufta do vazhdojë për një kohë. Dhe ishte bore madhe. Hashimi para me, unë pas ti dhe të tjerë përpara, po unë më i rond se Hashimi me siguri dhe shkoja më shpejt borës. Dhe automatikum si e kom pas e kom godit kokë. Mrapa. Edhe thash e lash në mend, domethënë. Ai i kemi Hashim godita, thotë, "Ai, si mirë, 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 shkojmë don." Edhe kur kemi shkuar në fshatin Velesht, kur kemi zbrit poshtë, kampë nuk ishin mos, s'ta hiqin do të këpusët, do më. Me mëzile kanë hekë këpusët, se dhe ishin nëjtë kampët,
peshoj aty u kanë bërë gati dy koka se edhe një u kishte ajtu para pa. Por mund pas ta bën çaf dhe ja, po shërohet kjo, vërtet u shëru shpejt. Shumë edhe edhe një rast interesant e ki kur ju kanë bën rrethimin parlamentarëve. Ai ka qenë këtu domthonë diku ka qenë afër fshatit Buroj domthonë afër di dhe afër fshatit Tirë fjala. Me gjas kemi qenë unë Jakupi, Bishtim Zhirapi, prej këtyre pak më shefa kishte që kanë qenë shtabit edhe një 7-8 ushtarë jo më shumë. Dhe ishin moment shumë i rëndë sepse ishim gjithanë në tretë ku. Ai po thot burra tha ne shkuam. Pra dhe neve. Tha po ju them diçka tha që një kongë të mirë kam ne këtu tha i Bishbroja që ç'kemë ato ne s'kemë ndëgju po ai kam ne këtu kongë. Ai ishte i gatshëm. I Bishbroja. Sigurisht i shoh të drejtë. Ai ishte i gatshëm në çato momente kur ne dinim që mbas pak minutash po e lëm këtë botë që ai të bëj shaka domethënë ka qenë ka qenë dhe është domethënë një burr trim që për fat keq tonin jo Tina nuk po arrim ta peshojm vlerën e tij dhe ta vlerësoj. Sigurisht. Kjo është e keqe. Po me siguri historia do ta vlerësoj. Jo, por historinë nuk e dyshoj fare, sepse në fakt nëse dikush ka bërë epokë, përveç epokës Skënderbeut, është epoka e ushtrisë lindore të Kosovës, që po e them pak me kujdes sepse kam qenë pjesë e saj dhe nuk mund të them bashkë me forcë, sepse kam atë handicapin tim, por kush bëri epokë më të madhe dhe kush sensibilizoi botën më shumë se sa lufta e ushtrisë lindore të Kosovës. Absolutely. Kush e lëvizi këtë botë? Sigurisht. Janë gjëra të mëdha që tash a i ngjyrosim politikisht apo si ngjyrosim. Kjo është varfënia jona mendore, si thuhet, sepse në fakt ata kush nuk mund të lëvizë nga pozicioni i të qenit udhëhec të kësaj lufte. Edhe Hashimi, edhe Jakupi, edhe Kadriu, edhe Rexha, sepse s'ke si ndonë. Ngjyrimet politike të më pastajme janë ngjyrime të interesit veçantë pushtetor që për mua janë pak me rëndësi. Pak me rëndësi, kështu që ata do të janë dhe mbeten burra të mëdhej siç e kanë bërë punën. Nuk e dyshoj këtë gjë. E përmendën pak më herët që ju kanë vendosur me një shtëpi atje Rexhep Majdoni. Te shtëpia në Veruxhës, a? Por ne nuk e dinim njerë, na vendosën një shtëpi që ishte bukur luksoze, shumë e mirë etj. Dhe na thanë është shtëpia e ish kryetarit të Shqipërisë, domthonë në Veruxhës dhe pastaj bënim shakane sepse Hashimi ishte në dhomën e Bashkëtanverit. Mu mra në shpinë atë në dhomën e Nezmis, këtu do të thënë, dhe bënim shaka. Nuk e dimë as ashtu ne, më shumë bënim shaka. Dhe aty pastaj kemi bërë edhe marrveshjen që ka qenë shumë e rëndësishme për hapjen e depove, se na u dashin për të hapur atëherë. Se ishte fundi i luftës dhe ishte domosdoshmëria. Dhe u bë ajo, me gjithë hezitimet, kriminalistit ka pak, po megjithatë u realizua edhe kjo gjë dhe pastaj lufta përfundoi ashtu si përfundoi. Sonte për me bisedu rreth prezidenta Hashim Thoqi që e kumëtu edhe arsiptarin e ti. Oh, shumë edhe e ka një rrëfim interesant, është Zimber Hasoni eftu me dorat e gjitje. Mirë mërëma, profesor. Mirë mërëma. Parim dhe shumë që i edhe. Mirë mërëma, prof. Si e ne. Unë për të thamë, profesor, se arsiptari i prezidentit Hashim Thoqi, apo Zimber Hasoni. Po, fakt edhe në fakultetin e kam, po me që si arsiptarës të shkullë fillore që kam përnu. Më në thonë sonte çfarë nxënësi ka qenë prezidenti Hashim Thoqi, a është vërtet presi ka qenë nxënës që ka post tiporet liderit? E tha edhe pak më herët profesor Rambuja. Hashim Thoqi spori përveç se ka qenë nxënës e mirë, ka qenë edhe i edukuar. Pastaj përveç se ka qenë i mirë në mësime, ai gjithmonë edhe si fëmijë me bakti kur ka shkuar, gjithmonë librin e ka mbajtur me vete. Në cilën lëndë në fakt ka qenë më i mirë? Në gjuhë shqipe, në gjuhë shqipe. Po, në gjuhë shqipe. Përveç mësimit, ka qenë i mirë edhe në aktivitetet lira, ka qenë antar të grupit të recitatorëve. Ka recituar domoshta. Ka recituar. Kujtohet ndaj poezi bashkë që keni recituar? Bashkë një poezi që më kujtohet se kemi përgatitur për festën 28 nëntorit me grupin e recitatorëve për ditë festës. Ka qenë te Evropë pse ndove trojet. Mos e gzaf shkurrni sahat. Te Shqipërinë pse cëptove? Pse lek të kom sakat? Ku së ndonë e së mërgun bitë e shqipës në përbut, po në lukën se arun, dërdën gjak e dërdën lat. Ka orë dita e bashkimit për një shtetë, në një flamur, të shkullim gordët e kufirit zemra thunë, o sot, o kur. Shqiptaria quë e trulli që nuk vdes nga zinjirë tonku. Shqiptaria quë e deti jo me ujë, për me volë gjoku. Shqiptaria është betimi për një shtetë, në një flamur, Shqiptaria është kushtrimi që në thret o sot o kur. Bravo. Këtë poezi sigurisht e ka recitu dhe prezidenti Hashim Thoqi. Këtë poezi e ka recitu
presidenti a Shemthasi, për fest në 28 nëntorit. Po për këtë poezi kemi pos pasaj problem atëherë dhe me komunistat se kanë qenë në organ antorët partijës komuniste shumë në kolektiv. E thoa pak marë që ka qenë shumë marak me ledzu. Gjithmonë, unë e kom udhëhec biblioteken e shkullës, se kom bojt, Hashimi e ka pos një qelës, unë e kom pos një qelës. Në mon, aj ka qenë shumë marak. E në zënësit, ka qenë shumë i dhonë në pas mësimit. E në zënësit, shpesher kanë duhet që kanë hupë në një orë mësimi, aj nuk ka dojnë me në zëns në bërë, por është në bibliotekë ka najtë dhe ka lezuar mësimit. A je krenor, asimtor që? Shumë, jam krenor. Një në zënës yti është bo prezidenti shtetit, ka rritë me udhëhec gjitha proceset politike dhe historike të Republikës Kosovës, ka shpallë dhe pavarësit. Natyrisht që jam krenor, po jam edhe i mërzitur me nxorjet më në fund që e ndodhen. Nga se njeriu që kritë jetën ja kushton shlirimet vendet, a e duhet të akzoj lirin, të rrin pusin ku ka qenë aty e ju, të mbetët i mbyllur atë në ullë. Pak të drejtë. Si mbetë në fakt në ufka se ti i kini një rëfim interesant? Në ufken, Gjorpri i kam mbetur, ne kemi posë profesur në biologjisë, a i mbon të Gjorprin në kabinet. Edhe ditë që kështë me shpjeguar për Gjorprin, kështë nëzirë Gjorprin e kështë të hedhë mbi tavolin. Edhe ju thëtë në dëndësve, a gudzën kush me kopë Gjorprin me dorë? Asë njësë s'ka gudzu, a i ja kanë ditë Gjorprin të dhe ka kopë. Prezident e Hashimi. Prezident e Hashimi. Di fjallë, profesor Rambuja, për këtë që për rëfen arsimtori, prezident e Hashimi Thoqi. Po këtojnë hapët e parë të Hashimi dhe tërë dhe po më habitë, është dhe që bëdhë ka dashtë letërshin dhe gjurë Shqipe, po a i studioj historinë pasaj. Historia dhe gjurë Shqipe ka një dhe pra shumë. Dhe naturisht që a i studioj historinë dhe nuk e studioj rasisht, po e studioj me kuptimësin e thellë, sepse në faktë e mësoj mirë dhe deshi të ndroj atë, kuptimi me pozitiv fjales, dhe më të realizoj lirinë e gjysh me shkombit, dhe e bëri. Por shqetsimi është a dim të avlerësojmë e të aqmojmë aqë sa të duhi, sepse vendit i është i pa kontestushëm dhe i pa muhushëm në histori. Sigurisht edhe atje në, ke posë rrasë me bizetu që me shuk ti edhe në atje në Hogë, po ledzonë libra? Po në Hogë, thanë që në morin qafën e ka hargju gjithë libra të më në ka ledzun i bibliotekë tërë që një vjetë, dhe unë e di që a i ka pasion ledzimin dhe ka sens për t'i zgjedhur libra se cilat i sjeli më shumë njohëri për saktimin e ti. Kështë që është shumë do më thënë s'keqë. Asimtar, dy fjallë? Një veqëri ka postu gjithë mund që ka qeni heshtër, nuk ka fulshëm, nuk ka duruar, ta nga të mëja s'kosh, për kur njetë se kanë nga të mëja s'kanë. Pastaj me ato vërtyte ka shkuar dhe në gjimnazë në Skëndaraj, po atje, një me në gjimnazi ka ndodhë një diçka interesante, ka shkuj fotografin e Titos. Pse? Se sigurisht që o impresionua, duke ledzuar e ka ditë që... Kush është ai? Kush është? Ka ditë një që është kryesa trapi. Vërtet a e bënd të pytje pse në atë ku, pse për shemëll ne kemi autonomi, pse nuk kemi republikë nëse republikë atjera. Pse njeri u kur ledzën shumë, zbulen gjithë s'ka. Se në atë ku me thonë klasë 8 për shemëll, në zonë që s'ka ditë që është autonomia, që është republika, se Jugoslavia ka qenë prej 6 republikave, 2 krajina, është. Andaj, thashme për me shku, në klosë të Hashimit, është do është tjesh shumë i përgaditur. Ka po pyjtje interesantë, në sigurit. Shumë pyjtje që të mahnet ke, ku i gjendë ato pyjtje, është të të bënda. E këshmi falindru shumë arsimtorin Zimbera Soni, që ishte sonë të meneve, falimdiri shumë që ndojt e këtë rëfem interesant. Këshmi shku me të lojë këtë port marketingu dhe shmi këthim pjesën e dytë bashkë me profesor Rambuja. Falimdiri shumë, profesor. Marketing, këthim e pas. Jemi këthim prej blokët të port të marketingu të bashkë me profesorin të ndërru, më Rambuja, që kësha po të dëshin një dorë të rgitje për to. Në ka ndërru shumë. I falendrujme ata që mësuj realizim një këti emision, janë sponsorët tonë, është Universiteti AAB, këtu ku pëmohën gjirimi i emisionit, ku ishi i asho, një ambient fantastik. Falim dhe shumë, me siguri profesori banë ligjerota këtu, në AAB. Po, po. Dorë të kitë edhe njerë për Universitetin AAB. është sponsorit tjetër që ushtura drena me prodhimit e saj 100% naturale bio që gjenera në gjithë teritorin e Republikës e Kosovës, si dhe në mazhdenin verjore dhe në Shqipëri.
Pra dhe vendurë dhe kjo, sigurisht do atë rëgitje për ta. Është kompania Bungu, që e ka regullu këtë skenografi të unë të mrekullushme, mobileria Bungu në Gjilan, falimdirë shumë dhe kësoj. Është pia ju në vendurë, që për në shëtësën sonë të është pia ese, që bëhet nga Eurofoodi në Prizren, falimdirë shumë dhe kësoj. Si dhe publikun që sonë të i kemë prezentu një do atë rëgitje për ujti, sigurisht. Presoj shumë surpriza sonë të këmë pregadit. Mesej të pëlqeje, pora? Janë të këndshme të gjitha. Jem mundu pak shumë. me morë për gjitha pjesve? Po, për të folë me saktësi për shumë pjesë, dhe më duhet shumë kohë. Kështu që duhet përzjedhë, në base së dhja kemi qëllu bashkë me i përzjedhë të matë mirët, po, besoj po. Besoj që po? Besoj po. Sonë të kemë edhe një musafir special, shumë interesant. Është kushëri i prezidenta Hashim Thaçi, ka qenë dëshmitar në gjykatën e Hagës. Është Milazim Thaçi, eftu me dorë të kiti. Hajde pa qamin. Mirë mama. Mirë mama. Qëshini së jeni. Qëfrejë për festival. Si ka luhe? Ajimi. Që ajimi, au luhe. Që ja. Falim dhe shumë, që jere dhe bablak? Me njerë këfsh e shqyqyrë se jeni mirë. Falim dhe shumë. Milazim Thaçi, për ndryshe kushëri e prezidentë Hashim Thaçi. Po. Ke qenë edhe në gjykatë e Hagës, me dëshmu kundër Slobodan Miloševićit? Po, qashtu ka puna. Si ndodhi dhe ajo, faktikisht i ki të rëfimi interesant dhe përshamon në Hagë kur ke shku, që është kanë vetë për kapoqë të borë dhe që ka të tha Slobodan Miloševiće e kështu me rovë? Unë ju shku mas pori për masakren i Zbicës, së i në vra 128, 148, edhe më kanë shkruve, ai prokurorë i Hagës, as dijon kushke, ai më shkrujte, mas 2 orda 5, a ki me shtu dishka, a me hiq, thash jo, mirë është, that, a mund thë ti me dojtë slëbës për balë, thash për qëtë masakrën që tu një Zbicë, po, për tjera thash, ka bon shumë e masakra, thash për tjera që më kanë. Edhe erë kuha, me 16 në qërshuar, 2002 ju më shku në Hagë, ju më dojnë me Slobodan Miloševićin. Që si të duhe dhe aja përshamë në Hagë para se o takuve, e takuve me Vesli Klorkin atje? Po mas pari, na shkumë atë, në arunë dy polesë atë nga të sale, gjykimit, edhe erë një qësifar me atë gjarën qësi gjykosë, thasë qëllin e thasë që thashone, tha, për qëtë tonën, tha, apo dhe me hitha me ka pushtë barë, a pa ka pushtë barë, thash jo për qenë temin, thash du me hi me ka pushtë barë, thash du me kalzu vetën, pej kajt jëmë dhe kush jëmë dhe qka jëmë, thash edhe slobe ka mërzi. Ja ka njës për kesh, edhe erë tesh ja femre një femre, të tha toki, hajde, hina kur hina, a i hini, si kur në qatona nej, unë e kënej gjykosët, hinsh një kënej. Edhe veç më këshyrë ke, veç bi kështu, si kur më kënjë pitë, unë e këshyrë ato, a i këshyrë mu, gazetarët, një 2 minuta më doke dhe veç bëshë në telefon, ata vrap, rap. Fotografijat, po? Po parotat. Edhe unë gjëmë të një dhash ato betimin, si për dufë këmë edhe anë. Edhe janë nisëm ato, a i të shi vetë ke mu. Atë vetë i përashim thoqin, sigurisht që po? Jo, mas më robë më ka vetën. Qëka të tha? Nëherë tha, pse je ikë, tha për shpije. Tha shjëmë ikë, tha shë se këmë po masakra. Kunke po, thash, në Qereze, në Likëshane, në Prekaze. Tha, që kanë bo? Thash, kanë bo, si kanë mytë gjinë, thmi, pleqë, grotë, tëna, thash, i kanë mytë, thash, për që ta. Tha, so kilometre, tha, i Zbica, tha, i kotha, pe i bruje, thash, se këmë mund të zdi gjonë. Tha, shtatë. So ko punë të pe i bruje një shanista, tri, thash, se di, tha, tri u konë. Kretë në vetke. E të shë tha, juve tha u kanë vëra, tha, u që kaja, tha shë ja u që ke s'ka posë të heqë, tha ku e në konë, tha shë u që ke e në konë malë, sa ka posë, tha shë ka posë shumë, tha shë qatë ditë asë një plëm i u që ke, tha shë nuk ka kërësit, atë tha shë po armata e shkive i thesha une, pra tha shë po thëmë sërbë, adin masë i jemë këtu,
Qka të veti konkretisht për prezident në Hashim Thaçi, Slobodan Miloševiç? Po, tha, që aki Hashimin të shkojt temperatura mu, në dhejt, thash, kushiri. Tha, të familjes në ngusht, thash, jes të pu, se me kanë dhona tro, kanë den, se sërbishtin e disha ma mirë, se aja i shkone vlurës, aja përkthysa, për den, i thash, thash, o, folim të mu, shqipt, thjesht, se unë s'pi marrë verë këtu. Të kujtuat Veslik Larki para se me hinë që shka hinë para ti, qka konkretisht ta? Jo na kema të të prit e Veslik Larki gjenën Raoli, edhe ajna mon e rënë dytë, tha, mirë dita, tha, cilin e thoqë, tha, që unë, tha, që dura thoqë, tha, ti kishë me hinë, tha, për na jena orë, tha, zyrë të areshtë, në kusë si bëndë më na folorianin, na i thamë pumër, na keni një mu ju, aden, tha, ja, qartu ko puna, tha, qartu, edhe henën ata, atë ditë, gjithë ditën, neve në murën policia në shuna që ku shkumët në estrit, dulën. Kur dulën, tha, tha që tha, edhe 15 minuta, tha, këm, ta këm shtri, tha, për tukë, s'ko me dita, as me dve, ta këm s'muë. Slobodan Miloševiç. Po, Slobodan me, po, Veslik Larki, edhe të shi, ata dulën në henëm, a e të një janë isë qërtu aranë. A ke dosh me gjujtë, më duke të ke dosh me gjujtë me kucë? Pasha zëtë, majma se zëtë, s'ka tjetër zhikë së më kametë, si se këmë gjuhë. Edhe më më pavronë, mështë që shakonë. E qka taj, kur deshte me gjujtë, Slobodan Miloševiçin me kucë? Unë e thashtë qërtu, qërtu, tha, nuk bënë, thashtë tu. Janë isë përkesh një një farë barkaqok i madhë, tha, po më gjemë unë, thashtë ju. A po më gjemë, thashtë ju. Tha e më konë, thënë, shpitonë. Tre ishin konë, dy mashin një femën. Tha, na kesh tiri mrena, na kesh qitë kafe, të këna morë ty me kërë, të këna që unë i zbiz, djemë tu në kanë flukë me orme, thash, jarme, ti këna lonë, thash, s'ka me orme, tha, na kanë përcilë, tha, se u tutën, tha, si pëtë hupëm, thash, e që ta shpidi si e konë shpitame. A e të nëllim e s'me gjujtë me... Po. Pse po të me gjujtë? Se po të mi gjuhë, tha, pse, tha, mi ka ndhë, tha, ti karakterin tonë. Me flishë kucën. Mi flishë, tha, krejtë, tha, këtu, tha, pse, tha, atër mu ma mushu menën, si thujnë, fëllim është ma menën, valoj, ma mushu menën. Bazamil, si u bo me shpëtu të masakrët të zbicës? Po qëre, mu më kanë vëra ata shkit, po zëti më ka pëthu për me ka ndhë, për që të viktime si unë mitë atë. Se unë i këmë pas 4 fishek, Dhenë majith, tëllë, të shpungë në teshë di kompos, edhe dy kufuba për mi kompos, valoj, nërë 80 kila, asë janë, asë janë konë. 40 minuta i kombojtë për mi. Kretë gjakë i më konë, edhe kërë më shupë e tuj, kërë këmë shti dërën që tu, të u të kushërini besën e qështu e këmë gjuhë. Që është shtirë, si këmë. Për me rëfy, për masakrën e Zbicës, ka qenë edhe një bashkëluftari juve, edhe sigurisht bashkëluftari prezident Hashim Thaçi, vjen nga Arunin, kjo është nga aja pjesë, unë e kam shumë mikë, është Agron Kajtazi, e ftoj me Dora Tokitje. Hajde, Agron. Faleminderit shumë që i rëve. I Zvicë. A kërëm falimdje shumë që i rëdo? Falimdje për ftesën, po. Desha të ndihmoj pak, ta plotsoj pak, si më lezim. Lidhi me ngjarjen, është vërtet, në 28 mars, 1999, kam dohë masakra, një dhe masakrat matë rënda dhe matë mdajat në Kosovë, është masakra i Zvicës. Kuralisht kjo edhe dy tjerë kujtoj, kanë mbjetu prej asaj masakre. Është fatmirësisht që kanë shpëtu, për ka qenë një masakër makabër e forcave sërbe mbi popullatën civile. Përsa pjesa ushtrisë qytetare e Kosovës, do të thotë trupat të cilat kemi qenë tërmatosur, ku kemi qenë në përpika tjera, duke llogaritë se nga 24 marsi, pas fillimit të bombardimeve, forcat e egra sërbe filluan të marrin hak, si thojnë, mbi popullatën tonë, realisht u grumbullon popullata në për
vende ndryshme, si që është Izbica, apo ka pas edhe në Tushil, edhe në vende tjera. Mm. Po në Izbica ka qenë një masakër në të vërtet makabër, me të cilin ka marrë pjesë edhe unë, si ushtarë, vërrimi, sigurisht, për vërrim, edhe dim sakt, ashtu që e tregon edhe pas similazim, gjendje në ranë, të merën që ka ndohë më dhamë. Në agronë e kjilë, ti një refem interesant që thuj ke pas durët me gjakë, mështu? Po, atu kemi qenë një numër i vogël i ushtarëve të cilët kemi marrë pjesë në vërrimin e gjithë aty njerëzve. Edhe pse realisht nuk e kemi pas atë letë vërrimin e tyne, sepse shumë afër e kemi pas sërbët kanë qenë në kodrët në haqve, edhe në basi Milazim, ku jemi obligu, ose më mirë me thamë moralisht, jemi obligu ka 6-7 varre për shoq, për ushtarë, t'i hapim, t'i vërrosim njerëz, që mos t'i lamë mbile. Nuk janë momente të leta, nuk janë momente që njeri normal kish mujt me ma, po i ka bë koha për arsye se... Sa të më pyrë, sigurisht se një kështë e bo? Jo, natyrisht jo. Është e vështirë. Besamil, dy fjallë? Unë e dy fjallë, kisha thonë, edhe i këmë thonë, edhe në hogë ati me skritori gjyqit, thashtë që a kanë bo shkit masokra, na i kanë kodhë me shpia, me bukë, me krejt, thërë duhet kjo sodhë mësë me në zonë. Thash atu, thash qëre, thash që tha, tha, ajo shta, na im në gjyqë, tha këtu, qka të na vjenë, tha, na kemi mi këshyrë, tha, edhe mi vazhdu gjukatën, po qka është një me keshja, neve se ne kanë morë djemë matë mirë të Kosovës, në Hagë, mojme të zëti, ata kanë me orë edhe ma faqebor, edhe ma të furt kanë me konë, se ata pare lufte, e në luftë, edhe sëdjën të furt, në mërzi kemë, tonë, po që kemë me vonë. E kishe një rëfim interesant, ku dikun ku kanë zënë edhe për tritë që pëlqyën vendin, sigurisht. Qëre, për tritë, ajo është me shtira për neve pleqve. Ju kësha lutë qeverisë e kredve udhësisë, më në bon fabrika këtu në Kosovë, me i punësu tritë, e me metë të tritë tonë, me familje me kredë, atje jashtë, kush përshkojnë, atje përhupin, me thmije me kredë, unë i kom thmin atje, pas i kom gati 24 antar i kom jashtë, mërzia është dhe në pikën e fundit. Dy fjallë, profesor? Po... Për të nxarë, sigurisht emocionuese edhe interesante. E mira do të donë dhe që të mos kishim pas nevoj hish me i rikujtu ne dhe me i folë ne, po të pun të bëjt gjukata dhe të dënonë ata që kanë bërë këto gjëra. Në fakt, po ndodhe kundet ata dhe po ndodhe që zdo duhet ndodhe, gjukohen ata dhe njerët që cilët kanë aspiru, kanë realizu lirin e këti vendi dhe jemi ndihmu për tonë botës në sajet e luftës pas të shkimi pas, dënon, ose pretendon për të dënuar ta njerë, sepse nuk kanë mundësi më dënuar. Unë kam një bindit plot që ka me zgjatë kjo procedurë gjyqi, sepse ju keni dëgjuar që janë 327 dëshmitar, e 327 dëshmitar në këtë proces gjyqësor në nënkupton shumë vite. Unë do të kisha dash që logjika racionale tjetë veprusin në këtë gjykatë, nëse ka një trojnë logjiktiv, që këta njerëz të vinë në shtëpi e pastaj nga shtëpia, nga pozita e lirë, mund të zhvillohet procedura gjyqësore, po të mbahen gjithashtu të përfundojë procedura është shumë e rëndë, shumë gjatë, sepse një dëshmitar, siç është praktika gjyqësore, zgjat dëshmia e tij minimalisht 3 ditë. Dhe llogaritni tash 327 dëshmitar dhe 3 ditë si për secilin është tepër gjatë. Kështu që asnjë arsye s'ka që ata burrat mbahen atje. Asnjë arsye s'ka. Me asnjë sqarim, as juridik, as kulpare. Po, politikisht mbahen. Unë para se me shku me blok 2 të marketingut, kam një menjuje, ku shi jashu për njës veçanë, sikur jo profesor, do nga një menjuje, kështë përmënajnë... Faleminderit shumë për që ka shku mendja... Ku shi jashu në do menjuje, zëtë e dëron buja për kontributin e dhe në qështin komtore, dhe rëllën e ti të veçanë si luftarë në ushtrinë qëndrimtare të Kosovës. Ju meritojnë sigurisht shumë ma shumë, po kjo është ju lutëm, një modestë. Unë kam bërë, ose kam la vetëm borgjën tim dhe këti vend dhe këti populli, andaj
ndihem mirë që atë borx e kam lënë relativisht mirë. Faleminderit shumë që më kujtoni edhe më bën edhe mirë njohje. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kish më shku me blog 2 të marketingut edhe shmi kthy në pjesën e fundit të emisionit. Marketing, kthehemi pas pak. Këtë i prej blokët të dytë të marketingun, sonte me pjesmore në kanderu dhe Nagjie Bytyqi bashkë me grupin e soj, për ndryshë Nagjien e quin edhe Fatime Sokulli e dytë, profesor. Ka një zonë fantastik. Falemderit, falemderit ty, falemderit të gjithë aty në që më quin ashtu si tuti. Falemderit që i erë dhe bashkë me grupin në kanderu shumë, skena për juve. Falemderit. Thank you.
Basami, dy fjallë? A, këta zot ishë përblef se në kanë kënojë shumë edhe kongës sa matë mira për historinë për popullë shqiptarë se këta kanë majtë gjithmonë këtë vend të Kosovës në kanë majtë me kongëve me tana mira. Bravo, bravo, sigurisht. Pra sa një mesaj për fund, jemi një minutat e fundit e emisionit edhe për grupin. Mesajji ma i mirë se sa kjo zëj bukur i këngës edhe këto fjallë të renditura ka që mirë nuk ka, por unë do të kisha dëshëruar që gjithmonë këta bura dhe kjo trimlisht këmnojnë. Këto raste mos në takofshin ma për këso, për kujtimesh, në gjarish, por u takofshin dasma, gëzime, gjëra që na projektorët mira sigurisht. Absolutisht projektorët mira dhe që flasim për rezultatet dhe suksesin e ardhshëm. Për fund e kam nga një dhurat prej sponsorit tur, General është Eurofoodi, kompania ju vendore. Sigurisht për musafirët tonë edhe për grupin që na kanë kënaqur me muzikë sonte. Zia më me çu çto pilo. Tanaj doni. Kolla më shumë sigurisht. Jo, bëllë, paska. Që kam ju thonë tjetër, veç me ju falendru, prasaj rëmbujen, pasin mil, na gjithë me grupin, na gruenin edhe gjithë shikusit që na ndjekën sonte. Falim dhe shumë, natën e mi, ka që ishe për sonte, shimi javë tjera, sigurisht.